E, Bardhylit për i bjetë fikët. Lëshojmë edhe ty, mburave. Unë suksesin e kam garantuar, se jam lutur komandantit që të më vërë në kratë aeroplanit fotografin tënde. Tifozat e rinj janë si dhëndur të rinj, të papërmbajtur. E po, kungujt marim për pjetë kartit. E ju inxinjerët i dini mirë të qoshet e kungujve. Vë basë se këtu mund grumulloj material të bolshëm për dramën time. Lërgohë, fotaj që po deshet mos mbledhësh dëmë të thyrë. Po boksi nuk është sport humanitar i dashur. Spektakli mbaroj me kaq. Mund të largohemi. Si është puna? Ku di unë, ajo pa pritur mërzit dhe pastaj... Çfarë pastaj? Mos e thënë fjalë pa matur ti. Jo, ne po flisnim për artin dhe sportin. Guak. Po atëherë nuk e pasketën asgjë. Ke qejë se i folja shumë, po asgjë nga ato që duhet i thojë. O Astrid! Shko, shko se të thrasim. Prit një minutë. Po tim. Po këtu ndaloj aty femrat. Unë kisha një pulë laboratorike pa mbaruar dhe... Aha. Kam përshtypjen se dili shumë gjëra pa mbaruar, zan. Je si disa lojtarë të vijës 2. Pret mirë, pason bukur, po kur duhet çnosh vetë del huq. Ja, mira nuk e bën kur. Pse s'ka ardhur nga konviktet? Unë kisha përgatitur një kovë me ujë ta hidhe kryerisë e mirë. Pa edhe ku dola huq. Po mirë, pse s'e udhë një tjetri? Asnjëri nuk erdhi. Pse? Kush do të vinë? Me temperaturën 40 gradë, kush nuk ka qejf të vitë ha një kovë me ujë në kokë? Pse Bardhyli ka qenë smur? Pse mos përmendë gjemrin e tij unë?